Ravolosa! Pa dhe shikoj vajzat edhe më vjen një dëshirë e madhe për të pirë. Për të pirë ujë të ftohtë, se për ujë të ftohtë bëjmë vajzat më dori. Për të pirë birë, o birë. Birë të ftohtë? Birë të ftohtë. Atëre të lutem, Elbar Vajz. Trazoje, tunde, pijeni goca dhe quna. Hecë të karikaturë e ditës. E, dori, grua e zgjuar. Shumë. Po që nga zgjuar edhe grua e ime. Se më kërkon të 1-2 e 1-2 fshes me korend, pra ndaj kërkon të për të marrë ato që kisha në qepa. Në përse pika gjatë, o vla, merë për të folin dhe ikë në dhomë. Ore, sa e keti, e? A, ma se din gjithë se sa e kam dollën, më u morë vesh roga sa është. Jo, më jo, sa e ke... Qa? Që shë e i mua betë? Atë... Vo, je mirë ti, ore. Që shë e, që punë këti? Si i fut hundët e punët e shokut? Pjesa më e madhe e shqiptarve, kur duan të tregojnë për organin e tyre gjenital, për këtë obsesionin falocentrik që kanë, shprehen për masa që shkojnë deri në 25 cm. Tani, realisht, në botë, ka vetëm një person nëse është ende gjallë që ka penisin 25 cm. A më shqiptarë se mburën i lartë e poshtë, jo po ne kështu, jo po ne ashtu, vetëm një është në botë që e ka aqë. Nëse nuk ka vdekur, se në qofë se ka vdekur, unë dali pari. Pjesa më e madhe e shqiptarve, kur duan të tregojnë për organin e tyre gjenital, shprehen për masa që shkojnë deri në 25 cm. Tani, realisht, në botë, ka vetëm një person nëse është ende gjallë që ka penisin 25 cm. Ore, një gjithë mora veshun. E, mora. Po nga i nxjerrin këto centimetrat e metrat lartë e poshtë në përbot? Po është një komshiu im që merret me këto punë. Lakin e njofin të gjithë. Ska një që nuk njef kjo rëpë, zote. Më falë që pa të lafdrojnë si të gruzë. Ska përbim, ne jemi shoku, të dhe. Së mojmë për tes njëri tjede. Më falë, qëfar dikasteri punoni? Kudo? Qëfar dikasteri punoni ju? Ne i mullojmë gjithat dikasteret, zonjë. Tani kalojmë pak të Mevlani, se Mevlani ka pas një takim me këtë qupën. Vetëm se Mevlani ishte e veshur si qoban, kurse kjo si princesh. Ti Mevlani kur shkon në restorant, femra është e veshur elegante, është veshur bukur, është kujdesur, je përëndësi, je pi dhe ti rëndësi, që kishe vajtu zërdo zirë lopët të fshak, kishe vajtu në bache, në kavaj. Te, por që nuk e dija se zonjusha ishte veshur ashtu. E, po meru një pak veshë, e vëndi ku shkoni pak sportiv, dhe ato, që ishte ajo? Po ku shkono Mevlani si qoban, ku shkono, ajo tjetra si princesh ti si qoban? Qatë keqe ka edhe princeshat ndonjëherë dashurohen me çobanin. Aha, ndonjëherë. Ndonjëherë pra. Ti me Blanku shkon në restorant, femra është e veshur elegante, është veshur bukur, është kujdesur, je përëndësi, je pi dhe ti rëndësi, që kishe vajtu zërdo nxjerrë lopët të fshak, kishe vajtu në bache, në kavaj. Dgjo, afroj buste e tua, buste e tua që vinë era tërfil. I jo ti më jo, jo them vitë që të po pratil. Tani ti besoj e di që tre gjëra e bëjmë burin. Po po e di, leku, miku edhe fiku. Jo, ja fute kotë, dhe gjotë zanen. Tre gjëra e karakterizojnë burin. Truri, gjuri dhe hurit. Ore, trurin e di, gjurin e di, po huri pse duhet o vla. Nëse nuk të punon truri, po, i bie me huri. Tre gjëra e karakterizojnë burin. Truri, gjuri dhe hurit. A më shumë rrituar krytë ti mor hajban. Po shtë për ju një ziu. A i ka të fek, rëmeno një hua, bjeri me kure, dhe pësës. Ta një kalojnë pak të këshoqja jonë jetona, sepse agaga, gugu, kana. Qa ke? Gugu tuse. O, gugu tuse, qa ke, ma, kukuku? Jo, gumullu, ku, tuse. Qa thua, mo, vla? Edhe në këtë tablo është paraqitur, e bën kaq të veçantë, por sigurisht figura ti shumë komplimentu... Po, qpate, mo, jetona, qpate. Nuk është faj jetonës, është faj pikturave që janë rreth e rotull, era e bojës, ndonjërë të zë, dori. Edhe në këtë tablo është paraqitur, e bën kaq të veçantë, por sigurisht figura ti shumë komplimentu... E plotësuar, do të thoja, komplementuese. Jetona, a gëmë në në bëdu? Qa the? I them jetona herë tjetër mos rria afër pikturave pra. Aga, aga. Aga, aga, aga. Ishte fix fare edhe për sot. Shihemi nesër me çudira tjera. Por çfarë der si kamër, zot, mos si ka mundësi më vlla. E mbarova shtëpin komplet e mobilova e gjitha e bëm. Shpërthen tenxherja me presion. Shpërthen dhe mua zemrat. Një sekondë, Dori, një sekondë, një sekondë. Ke haruar një gjë të vogël ti bësh shtëpis. Çfarë ti bëj me perdet i vura pra? Çfarë të bëj? Por e ke trurin e vogël, Dori, dhe të falet. Atëre po ta mbush un kokën. Po.
Me këtë që po të them, po të them ty dhe gjithë shqiptarë, siguroni shtëpin tuaj, siguroni pronën tuaj të sigali, sepse u bie pare lirë. Po, pare lirë, thoni ju, edhe pastaj kushton miliona euro. Jo, disa është, Dori? Sa është, më ha? Një kafe metri katrorë, më falë. Si? Një euro metri katrorë. S'po talësh? Jo, re, vetëm tek sigali, këta nuk talen kur, Dori. Një euro metri katrorë? Një euro metri katrorë, Doro, bëja të siguracionës. Pas metro se kam në bëjë herë njave, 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 njave